Një tjetër institucion arsimor pritet të ketë kushte bashkohore të zhvillimit të mësimit. Kryetari i Bashkisë Tiranë inspektoi punimet në Gjimnazin Partizani, një investim që i shtohet 42 shkollave të rindërtuara në kryeqytet. Sa mbaruam Samiun, e gjithon që shkolla më e bukur në Tiranë, por ju garantoj që kur të mbaroj Partizani, do jetë vërtet edhe më e mirë se Samiu, me atë që pash me cilësinë e punimeve, me mënyrën se si ne po përforcojmë shkollën e vjetër, po shtojmë klasa të reja, po shtojmë laborator dhe bibliotekë, po shtojmë një super palestër. Dhe pastaj një fasadë që është edhe më e bukur se e Samiut, unë them që xhelozia është e justifikuar, por krenaria është vërtet super justifikuar. Kështu që mezi pres që ne për diplomimin e brezit të 2023-shit në qershor të jemi këtu të japim një fillim të ri Partizanit. Vilia i tha se ky nuk është një investim për zgjedhjet e ardhshme, por pjesë e realitetit të projekteve në këtë sektor ku janë fokusuar punët e bashkisë. Kjo shkolla 42 në këtë mandat. Edhe sigurisht ai që shef zi do thotë që nuk është bërë asgjë, ai që shef me qartësi do thotë i nat kije pa hakun mos e hajnë. Në momentin që janë bërë shkolla dhe ky është një realitet, mjafton ti numërosh e ti shohësh vendet, po unë do doja që këto punë mos ti impaktohen fare. Këto punë të politikës mi lini mua, ne duhet të fokusohemi që këto mbarojnë afat, s'ka lidhje fare me zgjedhjet se qershori është mbas zgjedhjeve, kështu që s'bëjmë ne asnjë gjë, as me ngutë edhe me nxitim sepse kemi fushat, i bëjmë gjërat siç duan, se në finale planet nuk janë për zgjedhjet e ardhshme, planet janë për gjeneratat e ardhshme. Gjimnazi Partizani pritet të jetë gati për vitin e ardhshëm mësimor. Ndërkohë Velia i ka ndjekur edhe punimet për ndërtimin e shkollës Lek Gjiknuri, e cila pritet të bëhet gati në semestrin e dytë të këtij viti arsimor.